Drejt jemi në hapësirën të ftuarit të ditës. Tani zoti Flamur Noka është me mua në studio. Përshëndetje zoti Noka, kënaqësi t'ju kem këtu. Keni paralajmëruar protestë ditën e hënë. Në orën 16:30 përballë parlamentit për të protestuar në kuadrin e aksionit ton opozitar dhe të mosbindjes civile. Përballë një parlamenti i cili tashmë siç edhe kemi thënë dhe stërthon dhe dihet publikisht është, nuk është më parlamenti i shqiptarve, parlamenti i qytetarëve të këtij vendi, por është parlament i krimit, i narkotrafikut, parlamenti i inceneratorëve, siç na rezultoi edhe nga intervista e ish zëvendës kryeministrit, parlamenti i mafjes, i organizatës kriminale, pra që dhunon, shantazhon opozitën, dhunon opozitën, burgos opozitën, pa ligj, pa kushtetut, dhe pra jemi ditën e hënë do thrasim qytetarët protestojnë përballë njërës nga organizatat kriminale të vendit që quhet Parlamenti i Shqipërisë. Do të protestohet dhe brenda dhe jashtë parlamentit, njëkohësisht. Protesta brenda ka qenë, është dhe do të jetë. Ditën e hënë do të protestojmë edhe jashtë. Se, shikoni, Ola, ju mbani mend seancën e fundit. Pa. Deputetët thjesht kanë mbajtur pankarta që demonstronin reagim ndaj asaj që ndodh në parlament dhe në këtë vend. Ne u përjashtuan 19 deputetë. Për këtë u përjashtuan. Pra, ka gjë më të rëndë. Pa mundësuan zhvillimin normal të seancës. Asgjë nuk u mundësua, sepse vetëm ajo është gjëja më elementare në gjithë botën, kushdo mund ta mbajë dhe nuk ka arsye. Pra, çfarë ndodh? Ajo tregon që vetëm të kundërshtosh ti këtë regjim Ramën dhe këtë regjim, ti shpallesh direkt armik. Kjo gjë është shumë e rëndë. Pra, parlamentarizmi në Shqipëri është fasadë dhe parlamentarët nuk mund të jenë më parlamentar, por për Ramën dhe regjimin do të jenë kartona. Demokracia është fasadë, opozita fasadë dhe regjimi duhet të çimentojë pozitën e vet duke kontrolluar edhe fjalën. E vetmja gjë që nuk po tenton akoma ta kontrolloj është mendimi të shqiptarët. Dhe nuk ka, do të thënë, kushtrim më të madh për një shoqëri demokratike se kjo. Ndaj do protestojmë. Tani ky është një vendim i marr nga kryesia apo më gjerë? Po, pra vendimi për të nisur protestat. Tani po nisin kryesia e Partisë Demokratike. Ju jeni dini që ne mblodhëm kryesinë. Vendosët 4 koordinatorë që do të merreshin me aksionin opozitar në terren. Dhe diskutuam dhe vendosëm edhe piketat të një në afat shkurtër për aksionin ton opozitar të mosbindjes civile. Tani unë nuk besoj që ka qytetar të lirë të këtij vendi përveç patronazhistëve dhe ilindasve që nuk e ndjen veten të revoltuar nga kjo që po ndodh dhe që nuk është për të reaguar. Pse gjithçka po asfiksohet? E kuptoj. Gjithçka, Shqipëria nuk ka më liri, Shqipërisë liria po i merret dhe po i zhduket, demokracia po gjunjëzohet dhe po vdes, pluralizmi është i asfiksuar, ka një kult të një individi që është sultani, i këti vëndi, rreth ti silen pa fund eunuk dhe qingije, por jo shtet dhe qeveri nuk ka. Drejtësia është shëndruar në një organizat kriminale që gjuan për të eliminuar dhe të likuiduar kundështarët e Edi Ramës dhe të regjimit, dhe kur nuk guxon të afrohet tek shkaktarët e vërtetë. Ahmet Ajsi ishte kundërshtar, ishte zëvendës kryeministër. Jo, në fakt jeni gabim. Ditën që u shpall kundërshtar, ju turën anxharët e drejtësisë. Deri atë ditë që ishte vaj me kryeministin, anxharët e drejtësisë kishin shpirt dhe zemër edhe Ahmetin. Dhe këtë duhet t'ja bëjmë dije shqiptarëve. Ahmet Ajsi nuk u bë hajdut rast atë ditë. Jo. As inceneratorët nuk i kryej atë ditë. Jo, atë ditë ai përqafoi pronarin e televizionit tuaj dhe u shpall armik nga Rama. Po i ceratorët ishin krijuar, por tendrat pa fund rindërtimit e gjitha kishin vite që ishin realizuar. Privatizimi i fabrikës miellit kishte vite që ishte realizuar, por nuk i bëra ato atë ditë. Jo, atë ditë
ishte dita fatkeqe që përqafoi pronarin e televizionit tuaj dhe u shpall direkt armik. Sapo Rama e shpalli armik, skapi direkt me urgjencë për ta ekzekutuar. Si çfarë ndodh? Ajo me Ahmetin, ai nuk është se është i zhytur në hajdutri, është krye kput, nga kokat e këmbët. Dhe pranit përmenda, të gjitha. Por ka një njeri që ligjërisht nuk ka as lidhje me incineratorin në atë qeveri, ai ishte. Por jo, do të vendosej që ai të merrte gjithë faturën e incineratorëve, të mbyllej kapitullin e incineratorëve, duke dhënë armikun e qeverisë, duke e shpallur si fajtor për incineratorët dhe të ka pak asaj pune. Ka mirë, po çfarë ka lidhje, besoj do të zbulohet në përfundim të hetimeve. Çfarë ndodh? Çfarë e kemi parë dosën, por ne po flas. Nuk ka firm. Ai moralisht mund të jetë i zhytur barabart me këta dhe më shumë se këta tjerë, dhe? Ligjërisht ja u kalon barrën këtyre tjerëve. Ligjërisht. Dhe çfarë është? A di çfarë është ajo deklarata e Arber Ahmetaj? Është ish zëvendës kryeministri këtij vendi, ja? Nuk është një njerëz çfarë do. Deklarata e tij tregon se në Shqipëri kemi dy organizata kriminale të rrezikshme. Një, organizata kriminale që drejtohet nga Rama Veliaj, e cila vjedh, batërdis, shpopullon, shkatron, rëmben çdo pronë dhe çdo pasurisë shqiptarëve. E cila është pronare reale e incineratorëve, sepse Ben Ahmetaj tha mbrëm që incineratorët e Tiranës pronare reale është Erion Veliaj dhe një Besim Hoxha. Që pas ka 20% të aksioneve dhe pjesën 60% tjera të aksioneve janë në offshore, pra ke i ke në taf. Dakor, prandaj thashë që do të jenë, tha që ekoparku është i Edi Ramës, i Durrësit. Pra dy gjëra, tha dhe gjë tjetër shumë të rëndë që kanë funksionuar, që vërteton se kanë funksionuar si organizatë kriminale këtu pushtet, që ka kërcënuar me jetë që ti mbyll gojën. Këto janë skema tipike të mafjes. Krimi organizuar, kur merr vesh se dikush po bëhet pentito apo bëhet dëshmon, gjën e parë që i çon kërcënim familje. E njëjta gjë i është bër Arben Ahmetajt, edhe nga kush? Jo, thjesht nga krimi organizuar. Nga ushtarët që janë krimi organizuar të Edi Ramës dhe Dërën Veliajt. Pra shteti funksionon si organizatë kriminale. Organizata e dytë kriminale është skapi. Pse është skapi? Ola, e mbani mend ju. Kur vetë kreu i skap Dumani, tha që për incineratorët e Tiranës nuk ka pronar, dhe nuk kemi kërjetojnë pronarin. E mbani mend, ka thonë publikisht. Ka gënyer shqiptarët, ju ka mashtruar të vërtetën. I ka mashtruar. Se këtë e thotë Ahmetaj? Jo, sepse Ahmetaj tha, është, janë dokumentat, këtë dokumentat. Tani, 20%, Besim Hoxha një biznesmen. Sa i besueshëm është Ahmetaj, pastaj këtë mund të ngrem në diskutim, sepse ndodhet në Arati, nuk u përballë me drejtsinë, këto mund t'i kishte denoncuar, gjitha kërcënimet e tjera me radhë, se njerëzit janë të ndarë në... Ola, mos u ngut. Disa i besojnë, disa edhe jo. Ola, më dëgjoj një moment. Edhe organizatat kriminale, ai që është pentito, është kriminal. Por është pentito se tregon. Tregon disa gjëra që si din të tjerat, po. Edhe Arben Ahmetaj është një nga anëtarët e organizatës kriminale. Por dje tregoi sepse organizatat, anëtarët e tjerë të organizatës së bashku me kapon, i kishin kërcënuar me jetë dhe ai tregoi. Çfarë tha? Që incineratorët e Tiranës ka pronar Erion Veliajin, 20% është një Besim Hoxha që nuk e dinte, Dumani dhe Skapi nuk e dinin. Pra, ju kanë fshehur për të mbuluar të vërtetën dhe për t'i vënë kapak aferës kriminale të shekullit incineratorëve, këtë përgjegjësi e ka Dumani dhe Skapi. Është kërcënuar thash me jetë dhe Dumani dhe Skapi nuk kanë hedhur një hap për të hetuar se kush e kërcënon ish zëvendës kryeministri me jetë. Sepse ndoshta nëse do kishte denoncuar, jo, po diet botrisht ka denoncuar. E ka denoncuar dhe s'ka lëvizur fare. Sepse ai është shpallur kriminal nga Rama dhe kriminal do shpallet edhe nga Skapi automatikisht. Kjo tregon pra atë që do të Rama, që drejtësia është e Ramës dhe nuk është drejtësia e shqiptarëve. Pra kjo okay, është. Ju. Dhe çfarë tregon? Kta që do hetoj. E dëgjua çfarë tha apo jo? Në Skap tha nga organizatat fetare islamike
kanë marrë shtëpi, tha prokurorët. Të tjerë vila. Çfarë është kjo? Këta do të jetojnë? Këta do të vinë drejtësi në Shqipëri? Këta janë drejtësia e re, të zhytur në batak, fshi prova, zhduk prova, mbyll dosje, kalot dosje dhe hanxhar politik kundër opozitës? Pra kjo që tregoi Ahmetaj, në çdo vend demokratik të botës, duhet kishte rënë qeveria automatikisht dhe po të kishte drejtësi, sot do operonte nga mëngjesi deri në darkë. Po jo, jo. Sepse qeveria organizatë kriminale skapi organizatë kriminale. E kuptoj, zoti nuk arik, themi pak tek ajo që do të ndodhë të hënën. Si është programuar të zhvillohet kjo protest? Kush do të jetë në ballë të protestës tani që zoti Berisha është në arrest shtëpia? Do të jeni ju? Dhe do të funksionoj me fjalime? Si është organizuar? Ola, do të ketë një podium? Ola, ajo, këta janë çështje teknike që do të merren organizatorët e protestës. Nuk kam... Ajo që dihet është Sali Berisha drejton Partinë Demokratike dhe Opozitën. Po, pa tjetër, në teren jemi ne, sekretari i përgjithshëm, nën kryetar, kryetari këshillkombëtar, kryesia, këshilli kombëtar, gjithë që bëjmë të mundohemi dhe përpiqemi që të zbatojmë ato detyra që kanë dalë, kanë buruar nga rezoluta e kuvendit fundit kombëtar për aksionin dhe mosbindjet civile. Okej. Pra nuk dihen ende detaje, do të vendosen gjatë rrugës. Do të vendosen, ne do të bëjmë ne këshillin kombëtar nesër dhe një nga pikat, nesër këshilli kombëtar mbledhet në orën 5 dhe një nga pikat e diskutimit do jetë edhe organizimi i protestës dhe vijimësia dhe diversifikimi i aksionit të opozitës. Tani ka nisur me protestën e të hënës, nis tina e protestave apo kjo është një protestë? Shiko, ne kemi vazhduar diversifikimin e këtij aksioni, domethënë. Çfarë? Gjë e parë që thash, parlamenti i krimit dhe i senatorëve dhe i narkoregjimit është i asgjësuar dhe kemi ngritur një parlament te rruga e shpresës, të parlament qytetarëve. Aty ku flasin njerëz të lirë, ku diskutohen hallet dhe problematikat e tij. Po, Berisha, për të rruga e shpresës. Nuk e dini, po. Tani ne do të zhvillojmë të hënën një nga hapat tjerë të aksionit. Do të ketë diversifikim. Mosbindja civile do të thotë që nesër nesër do të ketë në agent opozita bllokime, paralizim të institucioneve të shtetit. Nesër do të protestojmë kudo, edhe tek selit e rinjës. Jo nesër, në vazhdim, në vazhdimsi. Pra po jap dhëna për vazhdimsin. Do të ketë bllokime, do të ketë paralizime. Ky vend nuk mund të funksionojë me stabilokraci pa demokraci. Pa demokraci, ky vend do të ketë probleme dhe ne nuk do rreshtim. Jeni dakord të gjithë për diversifikimin e aksionit opozitar? Absolutisht të gjithë. Edhe grupi i zotit Bardhi e kanë fjalën? Të gjithë pa përjashtim, në mbledhjen e fundit grupi parlamentar, të gjithë kolegët deputet pa asnjë të vogël përjashtim, kërkuan për të përshkallëzuar dhe diversifikuar aksionin dhe jo vetëm në parlament. E pata të foton që u publikuan fakt nga të gjithë aktorët e asaj fotoje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe u komentua si një bashkim, ishte Escobari, u tha që bashkoi të majtët e të djathët.